Vjen çdo ditë për të marrë trajtim këtu. Por të djelen një pacient në klinikën e psikiatrisë që Kukës nuk irdi vetëm për të shëruar, a i me vete po parte një armë zjarë me të cilën kërcënoj stafin. Rastin e konfirmon drejtori klinikës Fatmir Kutlovci. Këtë herë ka rastisur që si pas zista gjasave a i ka qenë në një situatë kur ka manifestu kriza dhe ka arë me kërku terapi shtes jashta protokolleve, jashta procedurave që është ne i trajtojmë rastet në programin e metadonit dhe ka tentu me dhunë me arë deri tek terapia. Kutlovci po ashtu pohon se rastet të tila ndodhin her pas here brenda kësaj qendre spitalore. Me vete munden me sjellë dhe armë të ftofta brenda raportit që ka ndodhur në kalumen edhe në gjatë kontrollave që i kemi bërë dhe i kemi gjetë. Po, mendoj që ne jemi goxha mirë të përgatitur edhe vigjilent këtë pikë. Ka, jemi të kërcënuar jo rallëherë. Por si duhet të veproj ligji në rastet kur personat me probleme të shëndetit mendor kryen vepra penale? Kemi tri lloje të masave, në trajtimin detyrueshëm psikiatrik në mendalim në institucionet e kujdesit shëndetësor, kur kryesi ka kryer vepër penale rrezikon të kryer vepër penale. Pastaj kemi trajtimin detyrueshëm psikiatrik në liri dhe të fundit e kemi edhe trajtimin në rehabilitim të detyrueshëm të personave të cilët janë të varur nga ana e drogës apo alkoolit. Kurse policia Kosovës ka bërë të ditur përmes një përgjigje për të shtatë se murdër të prokurorit i dyshuari është liruar me procedurë të rregullt.